Atë meditimi Tao është një meditim që ti futesh me vetveten tënde, lidhesh së pari me zemrën, shpirtin tënd, por edhe me energjinë që ti mban në trupin për me u shëru, për me u pastru. I them unë edhe thjesht edhe me kalu mu ba një version shumë i bukur i vetvetes, jo se çfarë dojnë të tjerët, po se çfarë don ti. Edhe nga ana tjetër është që të jemi të shëndetshëm edhe të punojmë në mënyrë preventive. Dhe më në që se ne punojmë për para, meditojmë, pastrohemi, bëjmë agjërim, bëjmë detox trupin, atëherë çfarë ndodh, ne nuk kena nevojë për mjekët. Kjo është, do më thënë, gjë ma fantastike. Dhe shumë nga nxënësit më thonë, "Wow", do më thënë, qysh prej teje, do më që bëj meditimin, nuk e kapi viruset kaq shpejt, fëmijët janë më të shëndetshëm, ndoshta edhe financat janë ndryshe, marrëdhëniet me familje, me partnerët, janë shumë më të bukura, shumë më të qeta, shumë më të dashura, sepse meditimi Tao ndihmon edhe nga ana emocionale, nga ana mendore, nga ana shpirtërore, nga çdo fushë, janë të gjitha fushat mbledhura në një.